25 maj shënon protestën e radhës së opozitës. Pjesë e saj janë edhe demokratët dursak. Sipas nënkryetarit të Degës Nerita Ngolja, arsyet për t'u bashkangjitur këtyre tubimeve janë të shumta. Qytetarët janë të zhgënjur nga kjo qeveri, ndaj duhet protestuar në emër të së ardhmes. Shpresa e njerëzve është vendosur. Fakti papunësisë. Mjerimi. Njerëzit nuk po kanë punë, nuk po ka familje që nuk paguajnë dot energjinë elektrike, ujitin. Ka njerëz që nuk mbyllin dot muajin. Dhe kjo situatë në të vërtetë që çdo familje është vetë menaxheri i familjes së tij, por mbi të gjitha edhe kujdeset edhe vetë qyteti, vetë bashkia, vetë edhe qeverisja vetë. Këta njerëz me çfarë do jetojnë? Këta njerëz ku do përplasen, ku do hajnë? Ku do kanë fëmijë do të çojnë në shkollë? A dhe si do të bëjnë? Nuk ka qenë kur kjo situatë në 29 vite. Nuk ka pa në njerë Durrësi dhe Shqipëria situatë tilë. Mjerim, ku do që të dalësh, cilin do që të takosh, fletë për situata dramatike, fletë për një familje, këtu dhe familja nuk po rritet e shëndetshme, fëmije nuk po dinë se qëfar për bënë. Këtu s'kemi, këtu është më male se sa vetë gjëja që përshojmë ne, zdo ditë. Tu po të shikosh, të shkosh në për spitale, këtu nuk dinë qëfar shefe, qëfar bënë. Shkosh shef arsimin po degradohet çdo ditë më shumë. Atëherë gjithë ta njerëz që po mendojnë për se për veten nuk po mendojnë dot më, po të paktën mendojnë për fëmijët. Fëmijët do rriten këtë vend. Po si do rriten, me çfarë kushtesh? Çfarë do bëjnë fëmijët tan këtu? Atëherë kush është ideja? Çfarë do të bëjmë? Do të marrim përgatisim veten të largohemi nga ky vend. Atëherë mund të them që zgjidhja e jon është i bashkohemi masivisht protestës në Tiranë. Dhe jemi shumë mirënjohës qytetarëve dursak që na mbështesin, le na besojnë. Jemi vendosur dhe kemi marrë këtë detyrë për një gjë të vërtetë dhe të vetme. Dhe kjo gjë është për të ardhmen e fëmijëve tanë. Në qoftë se ne, cili do nga ne që është tu, qoftë dhe unë personalisht, për edhe kolegët e mi, nuk mendojmë më parë për të ardhmen e fëmijëve tanë, që është familja jonë e vogël dhe kjo është familja jonë e madhe, atëherë kot që diskutojmë këtë çështje, kot që hyjmë kësaj rruge, kjo është një rrugë që do punë për kushtim korrektësi. Dhe korrektësia është me këta qytetarë që ne sot i kemi në krah. Dhe nesër mos i zhgënjejmë. Mos i zhgënjejmë, sikurse ky kryeminist që është sot në këto 6 vite, përveç se na ka zhgënjur, sepse ne jemi pjesë e popullit, jemi Partisë Demokratike, jemi antar Partisë Demokratike, por nuk do të thotë që kryeministri ka ardhur nga jashtë, është kryeministri që erë nga shqiptarët. Dhe normalisht ky kryeminist na ka zgjënjur totalisht. Të përmendim një gjë të vetme që ky e ka bërë ashtu siç duhet për këtë vend, dhe unë do të them po ka drejt. Por mos flasim pasaj për qytetin tonë. Katrahura që është bën qytetin tonë. Zdim, jemi një nga vendet më të bukura që na ka falë Zoti, edhe kur vjen fundi nga ana natyrës flasim. Kur vjen fundi nga ana njeriu, jemi më të penalizuarit. Kjo që kjo lën shumë për dëshiru. Të gjithë ta njerëz kanë një revoltë të brendshme, dikush e shpreh, sepse ka dhe diçka shumë çuditshme, që ne dursakët kemi diçka që nuk e shprehim. Revoltën e mbajmë. Por revolta e dursakëve është në ditën e zgjedhjeve. Edhe kanë revoltë shumë të madhe. Sikurse e kanë treguar revoltën dhe në mendimin e tyre për Partinë Demokratike, dhe kur ne kemi bërë gabimet tona, pa diskutim, por kështu dhe do ta shprehin dhe kur t'i vi momenti për vot për Edi Ramën. Kështu që unë mendoj që ne kemi një suport i jashtëzakonisht të madh nga qytetarët e Durrësit. Shpresa e njerëzve në këtë qeveri ka marrë fund. Njerëzit çon mëngjes, shohin vetëm kronikat zeza, mjerim, fukaralik, s'po din qatë bëjnë më, po marrin rrugën në Evropë, kthehen prapë në Shqipëri, prapë nuk po din qëfar bëjnë. Detyrimisht e vetëmja shpresë është largimi kësaj qeverie. Si pas të dhënave të Selis Blu në qytetin bregdetar, pjesëmarrje do tjetë masive, pasi edhe zemërimi është i madhë. Të gjithë kanë një revolt të brendshme. Me të dhënat që kemi, kontaktet që kemi me qytetarët,
por jo vetëm dhe me strukturat e Partisë Demokratike Degradurës, parashikojmë një tubim shumë masiv. Jemi afro 4500 persona, qytetarë që i bashkohen tubimit mallështor në datës 25 ditën e shtunë ora 7 mbasdite. Ky tubim vjen për një efekt, qytetarët janë tepër të mërzitur, tepër të lodhur, tepër të shqetësuar nga kjo situatë që kjo qeverisje po i ngarkon Durrësit dhe mbar Shqipërisë tita ditës. Për të qenë sinqert, po shohim që qytetarët po vinë çdo ditë, po bëjnë takime me ne, po qajnë hallet me ne, po shprehin problematikat serioze dhe të vërteta ku papunësia, mjerimi, fukaralliku i madh që njerëzit po konstatojnë dita ditës dhe po e shprehin në Partinë Demokratike. Por në këtë situatë njerëzit nuk po shohin as nuk po presin organizim. Shumica e organizimit që bëhet nga ana e Partisë Demokratike është absolutisht e mirë organizuar, por duhet kemi parasysh diçka. Kur populli ka arritur maksimumin e padurimit të tij, nuk ka më pritje për organizim. Marshon drejt Tiranës me çat këtë mundësi. Me tren, me autobus, me makinë, me biçikletë dhe në kam do t'i vi momenti ku Edi Ramës do t'i shkojnë përveç se në kryeministri do t'i shkojnë në Surrel. Zoti Golia deklaron se nuk kanë munguar edhe denoncimet apo presionit ndaj qytetarëve për t'u tërhequr nga pjesëmarrja në protestat e opozitës. Kemi pasur raste të tilla në zonën e spitalës ku janë të evidentuar dhe ata që janë punojnë policie banor të asaj zone të caktuar, kanë bërë realisht presione në banor dhe më nuk janë as aktivist të Partisë Demokratike, janë banor me mirë kuptimin e fjalës banor, ku kanë shku, i kanë mbajtur 24 orë, i kanë lënë të lirë prapë. Kemi shku ne si staf këtu Partisë Demokratike në drejtorinë e policisë qarkut Durrës. Kemi kontaktuar me persona për katës policisë, në mirë kuptimin e plot në diskutimit, i kanë mbajtur pa kohë, i kanë lënë të lirë, por që kanë dhënë shenjat e idesë që duke shku në për dyrët e shpive, duke thënë që kjo familja ka qenë në protest, hajde të i bëjmë presion, të penalizojmë, të thërrasim, të trembi me pak fjalë. Por kemi vërë re i gjë që njerëzit janë revoltuar akoma më shumë. Dhe kjo revolta i ka sjell dhe të shumë fishuar në Tiranë apo dhe sikur se u pallën pallatën e sportit në Durrës. Në të njëjtën kohë, në kryetari demokrat thekson se çdo protestë e opozitës është e kontrolluar, ndonë se revolta e qytetarëve është e madhe. Qytetarët dursakt janë tepër të kontrolluar nga kultura që kanë, por edhe demokratët në përgjithësi në gjithë Shqipërinë janë shumë të kontrolluar në vetvete. Kështu që nuk parashikojmë asgjë tjetër. Protestat do të jetë si herë të tjera. Mendoj, pavarësisht se këto janë kompetenca të qendrës, ne do jemi aty në krah të qytetarëve. Ne jemi në mbështetje të qytetarëve. Kjo nuk është vetëm një organizim thjesht i Partisë Demokratike apo dhe i forcave tjera opozitare. Kjo është një protest mbar qytetare, gjithë Shqipërisë. Ditë themi gjë që ka njërës që nuk kanë do të moshën e durë, po që me shpirët e me zemër janë aty, po që nuk kanë do të mundësi reale, asë fizike. Kështu që ne do t'jemi aty në mbështetje të gjithë qytetarëve. Por a është ky momenti i duhur për të nisur dialogu? Rama është një nga personat më të pabesueshëm në këtë histori. Është njeriu që ka 6 vite që vetëm gënjen dhe është njeriu që një gjë ka në meritën e vetë që është vetëm thjesht një aktor. Dhe duke qenë një aktor, din të luaj. Dhe luan duke gënjur popullin e ti. Por sot njerëzit më mirë se sa kur e kanë kuptuar këtë fenomen. Dhe po kontaktojmë socialist vërtet dhe që janë tepër të zhgënjur, tepër të mërzitur, tepër të lodhur nga vetë këllë situatë. Kështu që unë nuk e shoh fare
fare me vjallë fjallën dialog, atit për i vjen fundi, pa e kuptan, dhe donë që të lëshoj situatën më të mirën të mundshme që a i mendam. Unë kam bindjen time personale, po dhe politike pa diskutim, që nuk ka për ndodhur zjedhje. Zjedhje nuk ka. Zjedhje, ashtu si shtotë Rama, si në kohën e kohës komunizmit, ku Partia Komuniste bënte vetëm një palë zjedhje, dhe Rama donë të imitoj kohën e prindërve të vetë, sepse e ka dhe nostalgjitë, gjithdo kushi me ndonë. Gjithdo kushi me ndonë për se qëfa ka pasur në përpara. Si kur shtë dhe unë mendoj. Unë mendoj familjen time, unë vi nga një familje përskutuar. Kujtesën time, para 90-s, që shkoshim prindin dhe mi për të votu me detyrim një parti. Dhe Rama këtë gjënë do të bëj prapë në këtë situata. Gjë që unë nuk e imaginoj që ka përndodhur. Protestat e opozitës do të vazhdojnë deri në rrëzimin e kësaj qeverie për të garantuar një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, bojnë të ditur burime nga Selia Blu. Ndërkohë, Partia Demokratike Durrës vjen punën me të gjitha strukturat për të ecur në të njëjtën linjë me vendimet e Selisë Blu në qendër.